Të ftuarit e poat për sot na sjellin historinë e suksesit të studentit Amar Dobreva, e i cili ka qenë vetmi konkurent nga Kosova që është përzgjedhur në Top Passion e për, një projekti rajonal, Breaking the Boundaries Tech, i cili është i organizuar nga Fakulteti i Ekonomisë, Teknologjisë dhe Inovacionit në Tiranë. Amari ka përfaqësuar Innovation Academy, me cilën do të flasim me përfaqësuesin nga kjo akademi, i cili është Ensar Bajrami. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, Amar, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. E gjithashtu, do të flasim edhe për bursën të cilën Amar ka fituar në Western Balkan University, bashkë me Kenan Tajroga. Mirëmëngjesi, mirë se erdhe. Mirëmëngjesi, mirë se u gjeta. Faleminderit për ftesën. Si jeni fillimisht? Mirë, faleminderit. Mirëmëngjesi, kur është me diell, edhe kur vjen me lajme të mira, na ja vullnet. Voj, gjithsesi, atëherë po e shfrytëzoj rastin Amarin me përgëzu për suksesin që ka pas në këtë projekt, gjithashtu edhe për bursën që e ke fitu me studiu në universitet. Amar, që shpëndijesh? Super, që është edhe në sori, kur nisë më ngjese me djel dhe me lojme të mira, super shko në dita. I ke bo krenar edhe familjar? Po, shumë. Na fal pak për projektin që ke marrë pjesë, i cili je vetmi konkurent që je përzgjedhur nga Kosova në këtë projekt. Na tregot pak ma shumë për këtë projekt. Projekti quhet Health Digitize, është me qëllim për digitalizimin e spitaleve publike ashtu edhe private. Unë kom hulumtu për spitalet në rajonale, do më thonë Kosovë, Shqipëri, Maqedoni, Malzi, edhe në rajon tjera që janë. Edhe kam pas që asë nuk e ka digitalizimin e spitaleve publike. Na e kemi pas një rast me një familjar, ka qenë smut me një sëmundje të rënë, edhe pastaj ju në hub dokumentat shkak i administratës spitalit, edhe pastaj ju duv gjithë analizat me bunë spitalit private apet, edhe tani më ka ardhë, më ka linë si ide me bu digitalizimin e spitalit publike, që mos me vujtë atyre prej këti probleme. Ka qenë fështirë, ka marrë ko me realizu një projekt tjil? Më ka marrë ko në vetë e gjysë, se është projekt shumë i madhë, është komplet funksional, edhe mundet mu përdur prej spitalive. Prej spitalit të shtetit, prej spitalit të shtetit. Po, gjitha spitalive. Okej. Ndërka që je pjesë e Innovation Academy, cila është në Vushtre, që sa je pjesë e Innovation Academy? Që 4 vite. Që 4 vite, okej. Për këtë pjesë, mundet më na folë edhe nësari më shumë, mundesh më na tregu për Innovation Academy edhe për suksesin e Amare që ka pas a i dire tani në këtë akademi? Po, Innovation Academy është themelum vitin 2019, Amare është një prej nëzënzve të partë cilë t'ju kam bashku, është akademia e parë dhe vetë me lojtë të tilë në Vushtre, faktikisht Amare është për Mitrovicës, gjë që tregon që përshka këtë punës të mire dhe sukseseve që janë brenda akademisë, kemi nëzënz jo vetëm prej qytetit Vushtris. Ideja akademisë është që, do më thonë, ti edukojmë apo ti orientojmë fëmit edhe tritë edhe trejat e qytetit të Vushtris, mirë po edhe qyteteve tjera në drejtimet e duhura dhe ti përgadisim për tregun e punës. Qysh e dim, teknologjia vetëm është në zhvillim e sipër dhe digitalizimi që është përmendi edhe Amari, kështu që interesimi i trive veç po shkon duke u rrit në këtë drejtim. Kemi një numër të konsideru shumë në nxënësve, kemi fillu në vitin 2019 vetëm me 2 veta staf dhe me një numër të vogël në nxënësve rreth dikon 50 tash. Jemi rreth 20 veta staf dhe dikon me një numër 4 shifror në nxënësve, kështu që sukses kogja i madhë. Përveç Amarit ka në nxënës edhe tjerë talentum të cilët çdo ditë po realizojnë projekte. Ideja e projektit Amarit, mirë po dhe projekteve tjera, është që gjithmonë të tentojmë që me zgjidh një problem aktuali cili është në qytetin ton, në komunën ton, apo në shtetin ton, kështu që Amari me këtë projekt ka marrë pjesë në këtë gardë, është vlerësu prej projekteve më inovative dhe me potencial për të ardhmen, kështu që e ka fitu një çmim të rëndësishëm që pra po ja urojmë për suksesin. Që shbëhet për zgjedhja në nxënësve për të marrë pjesë në projekte të tila?
Po, kjo është në kuadër të orëve mësimore. Këta, do me thonë, aty vinë dy herë ose tri herë në javë që e kanë obligative, mirë po ka dhe hapsira tjera ku mundën çdo ditë me orë dhe me zhvillu projekte ndryshme, ku ideja është learning by doing, do me thonë, këta e kanë mentorin e tyne, e kanë projektin, e kanë detyrën dhe duhet me realizu. Kështu që po thuaj se çdo ditë kemi ide të tilla. Amari ka fillu pak ma herët këtë ide bashku me mentorët e ti dhe tash ka arrit që me finalizu dhe kjo është ende në moshë të re, mirë po shpresojmë dhe presim që në të ardhmen kjo mundet mu kriju mu bo një platformë e cila mundet mu përdore dhe prej shtetit dhe mu financu edhe pse ju me ja u lecu jetën njerëzve qytetarëve të Kosovës. Po, ndërka Xhamari ka fitu bursë në mesin e 164 aplikantve në Western Balkan University në Kosovë. Po, e përgëzojmë Amarin për garën që ka fitu dhe bursën që e ka marrë në Western Balkans University. Po, ashtu, Western Balkans University ka ofronë, më thëmë, bursa për Kosovë, 30 bursa këtë vit, për në Republikën e Kosovë, për gjithë maturantë të Republikës e Kosovës. Kështu që kemi po ashtu edhe student nga India, nga Egjipti, dhe me thënë është bo taman një universitet internacional. Kështu që shpesojmë që edhe nga Kosova, edhe nga rajoni këtu, më përgjësi të kemi student në zansë po ashtu që dojnë të studionë të hecim për para. Qka është projekti Breaking the Boundaries Tech? Breaking the Boundaries Tech është një garë për programera të rinë, do më thonë që e shprej një dejtë të tyre për me marë pjesën këtë garë, do më thonë me projekte, edhe ka shku shumë mirë kur kemi qenë. Okej, për ndryshe, bursën që të ta fitosh, ke mendu se, bursën që ke fitu, në fakt, ke mendu se qka dojmë me studiu në Balkan University? Njerës... Ose qka ljëmi i ko, mu të të me nga të regu mande edhe kenoni. Njëherë është pak herë, se unë jam përfundim të klasës 9, edhe pasi që Western Balkan University është universitet, edhe jam pak i ri për me shku aty, edhe kom hala ko për me vendosë qka. Oke, s'ke vendosë hala? Jo. Dënë me vendu edhe pak. Oke, atëre, kenuani nga të regën, do shta se qëfar ljemi i koa dhe qa mundën me studiu të rinjë në... Po, drejtimet janë, më thëmë, mjekësi, stomatologi, për gjithshme, është po ashtu në kuadrë spitalit Amerikan që është edhe të në Kosovë, gjithashtu edhe në Shqipëri, më thëmë kemi edhe drejtime ndryshme si ekonomi, më thëmë është edhe po ashtu një drejtim që tani vetëm se shumica e të rinjve janë të fokusum është cyber security, më thëmë që është pjesë që duhet të fokusohen pak ma shumë aty, e kështu që edhe ka edhe drejtime ndryshme që gjithë student në zansë mund të marim pjesët. Qka përfshin bursa, pikresht bursa të cilën e ka fitu edhe Amari, qka përfshin? Bursa përfshin shkollim, dhe me thënë, 3 vjeqarë, ose është edhe master ka, edhe të pjesën, kështu që Amarin e presim. Kemi ko, po, besoj që Amari është i unima. Po, besoj që Amari ka me zgjidh diçka me teknologji. Po, me studiu. Okej, Amar, për ndryshe, këndu një pasion tjetër me qka mirësh, në cilën shkollë të shkanë, një me pak bashkë? Unë ju morë me modelizëm, merëna me muzikë, programim, jam ambientalist. Pas ke gogja shumë pasione. Po, do më thonë, mas shumë të jam i fokusum të programime, mas shumë të jam gjithë vetëm të programime, po apet nuk këm i lonë anë është asë tjera të aktivitete. Po me shkollë të mecme, ke vendosë ku me shku ma se vishë e ki ofer, ki me fillu prej shtatorit, para se me mrite Western Balkan University. Për shkollë të mecme, nuk ku me vendosë halo, po me shumë gjosa, diçka që lidhët me programim. Diçka që lidhët me programim. Ka të tilë në Mitrovic, apo? Është gjimnazi, po besoj që qëte. Okej, për ndryshë e nësari nga të regaj edhe... interesimin e trinëve për në akademi, për të përë dhe mu bo pjesë e Innovation Akademi. Kjo për të rëgën edhe interesimin e Amarit, që për besoj ka arë prej Mitrovicës në Vushtri për me marë pjesë në akademi. Po, shiko, une gjithmonë e them që fmit apo trit tonë, shtetit tonë janë shumë të mirë.
mirë po vetëm duhet njerëz adekuat cilë ti përkrahin, e nxjerrin më të mirën prej tyne edhe një vend ku këta munën me shprej talentin edhe kreativitetin e tyne. Unë gjithmonë them se jo vetëm se janë barabart me bashkëmoshatarët e tyne ku do në botë, po nga njerë jonë edhe më të mirë. Kështu që edhe interesimi i tyne për këtë fush, këtë drejtim, na si shoqni kemi shkatësi të tila, dhe më thonë, fillimisht i mësojmë gjuhë të shumë shpejt, mirë po dhe shkansi digitali kemi kogja të avancuara. Kështu që edhe print kanë fillu mu vedisu edhe me shty fëmijët e tyne me shku në drejtimet të cilat janë drejtimet të ardhmës. Kështu që interesimi vetëm po shkon sa po rritet. Nuk do të thotë se të gjithë nxënësit të cilët vinë edhe mësojnë programimin të na kanë mu bu programer, mirë po është e vërtetume që sidomos të fëmijët e vegjël të shkollave fillore, nëse kodimi mësohet herët moshë tre, atëherë ata kanë potencial edhe kanë mundësi që me performu ma mirë edhe në lëndë të tjera, sidomos në lëndë shkencore, lëndë e matematikës, biologjisë, kimisë, kështu me radhë, përshkak se e zhvillon logjikën. Edhe programi jonë është i tillë, do me thonë fillimisht ju zhvillohet logjika e matematikës, programimit e kështu me radhë, pastaj shkojnë në kodralë. Kështu ka fillu edhe Amari me shokët dhe shoqet e ti, fillimisht ka fillu me diçka me programim me bloqe, që është një logjik, është diçka shumë e mirë, është atraktive për ta, kurse tash pas disa viteve ka rritë një nivel ku po na përfacën denësisht, jo vetëm në këtë garë, mirë po edhe në garat e tjera. Mirë po, sinqeresht, une jom shumë krenar, jom i knaqën me punën që këta fëmi, këta tri edhe treja, po përmeni fëmi se kemi edhe fëmi të vegjën, ne fillojmë prej moshës 7 vjeqare e tutje, kështu që janë jashtëzakonisht talentumë dhe të interesumë edhe të shkathë në këtë drejtimir, po jo vetëm edhe në drejtimet e tjera. Është vështirë me punu me fëmijë të vegjël që nga mosha 7 vjeqare? Gjithmonë është sfiduese, përshkak se të gjithë e kanë ka një kërkesë, mirë po kur kjo puna e mësimdhënjes, do më thonë, arsyeja sepse njeriu zgjedhet bëhet mësimdhënës është fillimisht dashuria për profesionin dhe dashuria për me, apo dëshira për me kontribu për edukimin e trive, trejave. Kështu që kur është kjo arsyeja e para, atëre këto sfidat edhe mundimet që ka janë kalohen me letësi të madhe. Mirë po është sfidu se gjithmonë duhet përgaditje, duhet durimi madhë, edhe duhet gjithmonë me qenë i updateuar, që përfojnë. Ndërka që, zotri Kenar, mundur shumë nga të regu edhe për Western Balkan University, po e shumë që ke muar edhe fletushka, ndoshta mundësh edhe para kamerës me muar dhe me shfletu pak se që ka mundër me gjithë gjithata që dojnë me studiu në këtë universitet. Po, dhe me thënë, këtu i kemi scholarship, dhe me thënë, është për bursa që përmenda ma herët, dhe me thënë, për Kosovë, vetëm janë 30 bursa, vetëm për Kosovë. Dhe me thënë, po ashtu dhe ka dhe për shtetet tjera, dhe me thënë, që janë. Po ashtu edhe kemi zyre në Kosovë, këtu afër Spitalit Amerikan Dyshin, kështu që mi u letësu maturantëve të Republikës Kosovës që tjenë ma afer, edhe pse Shqipërinë e kemi afer tani, por mundësit janë shumat më vaje për me studiu në Shqipëri. Ka interesim nga të regove që ka edhe studenta që janë nga vendet të ndryshme të botës, ndërka që ka edhe interesim nga studentat e Kosovës për me apliku në universitet? Po, pikrisht është viti tretë, dhe me thënë kemi dy studente që dojë studiu në Universitetin e Western Balkans në Tiran, nga Kosova, po ashtu si vjetë, dhe me thënë i kemi po ashtu edhe një interesim bukur të mirë, kemi pasur po ashtu edhe një panair që është në bajt me 16-17 mars në salë një tetori, po ashtu aty maturantët ishin me të vërtet të interesuar më shumë në këto drejtime që janë ai teknologjie, gjitha këto pjesë tjera, po ashtu dhe mjekësia. Vlen të ceket se në kuadër të Spitalit Amerikan që është në Shqipëri, në qysh vitin e parë bëjnë edhe praktike në Spitalit Amerikan që janë në Shqipëri. Ajo është një mundësi tepër e mirë që pjesa e teorisë, po ashtu dhe pjesa e praktikës në spital bëhet atje.
Bëhet edhe exchange i studentëve? Po, po, ashtu kemi marrëveshje, domethënë, me disa universitetet ndërkombëtare, siç është në Graz të Austrisë. Domethënë, vitin e parë përfundon në Western Balkans, kurse vitin e dytë vazhdon në shtetet që janë, domethënë, ndërkombëtare, që është marrëveshje mes universitetit dhe shteteve ndryshme. Në sajtë për ndryshe, Amare e tregoj që nga mosha 11 vjeqare për i bje që je pjesë e Innovation Academy, po është edhe ju treguat se kur je fëmi edhe mësën kodimin është më mirë dhe nëse mësojnë më herë. Po për shembull është vonë në scenë do një student do me marë pjesë edhe me u bo pjesë e akademisë për shembull në moshë më të madhe student në fakultet ose në shkollën e mesme në të është? Po, fillimisht ideja akademisë që shtash edhe ma herët, apo fokusi është kryesisht në nxënësit e shkollave fillore, për shkak se ne jemi akademi e cila punon më gjatë, do me thonë nuk janë trajnimet shkurtra, për shkak se ne konsiderojmë që programimi sidomos nuk mësohet për 2 ose 3 muaj, mirë po është paka shumë e lidhne, për shkak se ne jemi edhe ka pjesa e gjuhëve, kemi edhe drejtime tjera përveç programimit. Kështu që edhe kjo don kohë. Nuk është vonë nëse ekziston vullneti dhe dëshira për me mësu, nuk është vonë asnjëherë. Normalisht është pak më vështirë se sa në moshën më të re, mirë po nuk është e pamundur nëse kemi raste të tilla, ka raste kur vinë studenta apo njerëz edhe ma në moshë që e kam po trendet, e kam po se ka përshkon bota, edhe nëse jo programimin kanë dëshirë që ti mësojnë disa gjëra elementare të cilat ju duhen për jetën e përditshme, kryesisht për punën e tyne, për shkak se tash gjithçka po bëhet digjitale dhe edhe pa tjetër se duhet me pas disa shkatësi. Ndërkaj që Amar, disa nga gjërat që i ke mësu në Innovation Academy, mundesh më na tregu, ke mësu edhe për kodimin edhe te? Po, unë e jëmë shumë fillim për programin me bloqe, dhe me thonë ka shenjë logik e lejt tash më do këtë mu, po u konë shumë e mirë për fillim, edhe pasaj këmë vazhdu nivellin e HTML CSS, dhe me thonë atë ka zgjatë një vetë shkollor, pasaj tash që jëmë nivellin e JavaScriptet, po vazhdojmë shumë mirë, dhe me thonë njëna gatim për fundim, edhe është të shku gjithë shka në regullë, këna mësu shumë. Cili nivel të ka dohë në të shtam më i fështire? Apo s'kartë halon dhe një nivel i fështire? Halon s'kartë në nivel i fështire. Okej, qëfar nivel i pritët me pas tjetër pas përfundimit të JavaScript? Pas JavaScript është WordPress-i, pas taj është PHP-a edhe pas taj e ndo gju tjera të programuse. Okej, në të ardhmen, ku e mendon vetën a marë që të punësh, që t'jesh? Në të ardhmen e mendoj vetën si një programer i fort, ndë një kompani të fort, ose krejtë edhe me hopë temen. Okej, mendon me punu në Kosovë për kompani të huaja? Jo me shku me u largu jashtë Kosovës. E kemi të nëshkru me në kontratë, fillim. Apo? Okej. Pas përfundimeve, po besoj në universitet që kime i përfundu, edhe po besoj që kime pas një sukses të jashtë zakonshëm. Faleminderit shumë të treve që ishët sot pjesë hashtag gjesit. Faleminderit edhe studentave të rinë që po vazhdojnë me na bo krenuar, me i bo krenuar gjithë Kosovën me sukseset e tyre. Faleminderit Amar. Faleminderit shumë për juve. Faleminderit të ashtu edhe Ensarit dhe Zotri Kenanit. Faleminderit shumë sukseset. Faleminderit dhe për juve sukseset.